një sekund, stop. Stop, lutem se. Po çfarë pse qesh? Jo. Stop. Qesh me Klaudin që është vrar. Jo. Po pse qesh? Dua t'i them gjithë globit ka ndodhur incidente që ka pas tërmet, ka rënë ca vulkane, ca jo. Para 3 ditësh ka tërmet në Tiranë. U zbulua cila ishte arsyeja. E keni parë kërcimin e kësaj jave që bën fletën kjo me demek. Po. Fap. Ja në një moment fleta e dytë e Klaudios ka qenë në mërkur para dite. Jo, më fal, e diel. U mbyt Tajlanda, Japonia, ai Amerika me atë uraganin e madh që kishte. Është një mol. Tirana tërmet. Është një mol duke hyrë Klaudi Tiranë gjitha pemë kokra gjefe. U shkuf. Japse. Për gjitha sidoptikanët me demek jo plaka tektonike. Pa. Jo ja. Plaka afrikane, afro. Ja, regjia, jepi. Ja, opa. Opa. Kujdes. E dyta. Okej. Okay. Opa. Pa. Ja, te keke. E shikon. Dhe nuk ndalon. Okej. Kaq. Opa. Dhe do të këto hapi. Jo. Më shqetëson shumë fakti që njeriu kur përplasin do momente shikon komën, gjurin të. Kjo pa dollapin, do boj prisha. Po dëgjoj. Më fal. Këmba e saj nuk është dollapi i parë që thyen. Pa patjetër. Pra. Asma ka një eksperiencë sa dollap ke thyer me. Prandaj bëri mos dollapi. Prandaj u mbyll deka koreografisë në Universitetin e Artëve. Kemi dollap. Vazhdo sot e kësa ditë është një vrim në mur. Ke sala e baletit, nga ka të mësh një vrim. Po kjo, të bombardit. Jo, me kemi pas njërë një Klaudia. Një... Dhe ato shqyqyqin a iku se desh në shembi akademin. Nuk e besojnë ata të shpijës që punon me stopi. Si ka të me marrë me? Po Klaudia, të të marri kjo i këmëtëja, si e ka për të ndërtesat. Ndërtesat pa leje. Një shembi, bop, gup, gup. Dytë rëbullu me Klaudia. Ja këto gjashkacat, jo me dinamitë, jo me zhurë. Te Klaudia në dy. Atere.